është një nga zonat më të frekuentuara si nga shqiptarët e të huajt, por ky sezon do të jetë ndryshe. Situata nga COVID-19 ka ndikuar drejt për së drejti në barbajtjen e këtij sezoni turistike dhe në Himar. Numri i pushuesve është mjaft i ulët, ndërsa të huajt thuajse mungojnë fare. Edgari është nga Portugalia. Ai është ndër të pakët pushues të huaj që gjen në këtë plazh. Për të ardhur në Himar, ka bërë një rrugë të gjatë me biçikletë. I'm traveling with a bicycle. Jam nga Portugalia, po udhtoj me një biçikletë. Vendosa të qëndroj në Himar, erdha nga Kosova, vizitova Veriun, tani jam këtu. Do të qëndroj disa kohë. Destinacioni i radhës është Maqedonia e Veriut. Por për pushuesit vendas, numri i pakët në plazhe i ka ndihmuar të ruajnë distancën. Ka dhe pak njerëz, rrihet më mirë, ne mund t'i mbajmë distancat e duhura këtu. Kjo ka ndodhur për arsye të Covidit, por megjithatë këtu janë kushtet optimale që edhe Covidi mund të eliminohet. Domethënë duke qenë një natyrë e bukur, natyrë e qetë, domethënë natyrë e pastër siç është Himara, edhe frika sikur të largohet i çik. Të bindur që punë nuk do të kenë, bizneset shpresat i mbajnë tek fundjava dhe shqiptarët. Të huajt nuk kanë ardhur fare, po thuaj se nuk ka asnjë, një. Mund të gjesh shumë rrallë, një po e gjete në shumë pak ditë. Vitet e kaluara, do më thënë, ka pasur shumë më fare punë se sa si vjetë. Si vjetë zërë si nuk ka fare, zërë si kur nuk kemi restoran. Përse të vëndas do fëllim përshimet, nuk kanë këtë vejnë me vabë që bëndë, do me nëndimi e shpesa është që përshimet do fëllim të bëndë, po që me za shofin fundjeva do jenë vetëm, jeva do jenë shumë të dopta. Situata është shumë e vështirë. Klientela po thuaj se është e gjysma, edhe më pak se gjysma, klientele uaj po thuaj se nuk ekziston fare. Dhe gjendja është nën parashikimet e mesme, kishim parashikuar të gjysma e punës të mërë. Rritja rasteve mund të bëjë që edhe pas datës 15 korrik, Komisioni Europian të mos marrë një vendim pozitiv për hapjen e kufinjve.